Në yret Kuçovës, të vizat e bardhe, ka qenë Loni Malej me gjithë një person të quajtur Xhelo, të cilët më kanë bërtitur, më kanë sharm, kanë ofenduar, nga familje nga tërë. Arsyen pse nuk e di. Kanë daluar makinë, kanë thënë çfarë problemi ka. Kanë vazhduar përsëri duke sharë. Jemi shtitur me duar, më voni kam jip makinës dhe kam shkuar në shtëpi. Mbas pak, rreth 30 minuta më vonë, më kanë ardhur Loni Malej me djalin e vet, Gert Marrën, dhe tre persona të tjerë. Me shkopa bejsbolli, më kanë dhunuar banesën, më kanë sharë, më kanë ofenduar, më kanë kërcënuar mua, prindit e mi dhe një pindim 4 vjeç. Me shpeci kam mbyllur portën, me qelsë, si kam lënë dhënë brenda. Loni Malej e njofë, djalin Loni Malej e njofë, Gert Marrën e njofë, personat e tjerë që kanë qenë si fityrë njofë, si emra nuk njofë. Gert Marra nuk ka ndryrë, ka ndryrë vetëm për të qetësuar situatë. Para se të ngjini, jeni të vdekur. Jemi ne këtu, nuk janë askush tjetër, vetëse jemi ne. Dhe janë larguar. Kam lajmëruar policinë e shtetit. Ka ardhur policia e shtetit. Kam bërë ato këqyrit e tërë. Kanë bërë fotot të porta. I kam kërkuar të më gjejnë personat të cilët kanë qenë, sepse unë si fytyra e njoh, si emra e njoh, sepse unë nuk jetoj në Kuçovë. Më kanë thënë që nuk i dim. Kuçova është e vogël. Po të duan ata gjejnë. Vetëm Lon Males dhe Xhelo është shoqëruar. Askush tjetër. Asnjë. Dhe u liruan. Ata nuk e di. Duhet ta di policia e shtetit. Jo. Oficeri i policisë gjyqësore, Dilavet Xhafira, më ka thënë që do ta gjejnë. Por që është e vështirë. Po nuk mund të jetë e vështirë në një qytet kaq të vogël, kur të gjithë ja dim gjërat njëri tjetrit. Edhe sa nuk kemi shtëpi, i dim të gjitha. Nëse duhet të flasim, ok, hajde flasim. Për shumë gjëra. Unë dhe familja ime, prindit e mi dhe nipi im ka gjithë drejtën e Zotit të vazhdoj jetën normalisht. Nëse dikush ka diçka me mua, unë jam këtu të merrem me mua. Me familjen time, me nipin tim 4 vjeç, nuk ka të drejtë kush ta prekim mendon. Nëse ka drejtësi, le të ma tregojnë. Nëse ka polici, le ta tregojnë. Kjo është apelim. Të arrestohen e të mbajnë përgjegjësi ligjore dhe penale për çka kanë bërë. Thank you.